Përshëndetje nxënës. Tema që do të trajtojmë sot në lëndën e matematikës në klasën e 10 është funksione anasjellë. Na është dhënë një funksion dhe ne do të gjejmë funksionin anasjellë të tij. Pra, në mënyrë grafike kemi të dhëna disa ndryshore x, të cilat nëpërmjet funksionit, duke e parë funksionin si një makineri që bën të gjitha veprimet e mundshme, ne dalim në një përfundim që është y. Funksioni anasjellë do të jetë ndryshimi i pozicioneve të vendeve të x-it dhe të y-it. Pra, nëse për funksionin y-i ishte dalja, për funksionin anasjellë y-i do të jetë hyrja. Dhe nëpërmjet funksionit të anasjellë, që shënohet f-1 e x-it, do të kemi daljen ndryshore x. Po të mbani mend nga mësimet e kaluara, kur pam diagramën shigjetore si një mënyrë të dhënjes të funksioneve, kishim bashkësinë e përcaktimit që ishin vlerat e x-it dhe bashkësinë e vlerave që ishin bashkësia e vlerave të y-it. Pra bashkësinë e fillimit dhe bashkësinë e mbarimit. Tek funksioni anasjellë do të bëjmë ndryshimin e vendeve. Pra y-i do të jetë bashkësia e fillimit dhe x-i do të jetë bashkësia e mbarimit. Kini parasysh, funksioni anasjellë do të shënohet f-1 e x-it. Ky është simboli për të treguar funksionin e anasjellë. Vazhdojmë me një shembull. Është dhënë funksioni g i tillë që g e x-it është e barabartë me 4x-3. Do të gjejmë g-1 e x-it. Cila është rruga për gjetjen e funksionit të anasjellë? Duke shënuar g-n e x-it me y, kjo është e barabartë me 4x-3. Rruga në formën e përgjithshme është do të veçojmë x-in si subjekt nga formula që ne na jepet dhe më pas do të bëjmë ndryshimin e vendit të x-it me y dhe formula që do na përftohet është funksioni i anasjellë. Pra, y baras 4x-3. Duke kaluar treshin nga ana tjetër me shenjë të kundërt, kemi y+3 e barabartë me 4x. Për të gjetur x-in, do të pjestojmë me numrin përpara x-it që ishte 4 dhe na del x-i e barabartë me 4+3 mbi y+3 mbi 4. Thamë që nga formula që na jepet ku y-i jep lidhjen e ndryshoreve të tjera, ne do të nxjerrim x-in si subjekt. Pra, do të nxjerrim x-in si lidhje të ndryshoreve të tjera. Dhe më pas do të bëjmë ndryshimin e vendeve të x-it me y-in. Pra në vend të x-it do vendosim y dhe në vend të y-it do të vendosim x. Dhe do të përftojmë y baras me x+3 mbi 4. Ky do të jetë funksioni i anasjellë. Pra g-1 e x-it është e barabartë me x+3 mbi 4. Edhe një rrugën e përgjithshme, jepet funksioni, do të nxjerrë ndryshorja x në varësitë të ndryshores y dhe më pas duke ndryshuar vendin e x-it me y, përftojmë funksionin e anasjellë të funksionit. Por si mund të ndërtojmë grafikun e një funksioni të anasjellë kur na është dhënë një funksion? Po supozojmë se na është dhënë funksioni f e x-it baras me x+3. Funksioni i anasjellë f-1 e x-it do të jetë x-3 pas kryerjes të veprimeve siç folëm në shembulli i mësipër. Shohim që funksionet janë të fuqisë të parë, pra grafikisht do të na paraqesin një drejtës sepse kemi të bëjmë me një funksion linear. Funksioni y baras me x+3 është drejtëza e paraqitur me ngjyrën blu. Funksioni anasjellë është y baras me x-3 është drejtëza e paraqitur me ngjyrën e kuqe. Dhe shohim që përveç tyre kemi edhe një drejtës që është përgjysmëria kuadratit të parë dhe kuadratit të tretë, drejtëza me ekuacion y+x. Lidhja që ekziston është që të dyja drejtësat, si e funksionit dhe e funksionit të anasjellë, do të jenë simetrike në lidhje me përgjysmoren e kuadratit të parë dhe kuadratit të tretë, ose ndryshe me drejtën me formulë y baras me x. Pra mjafton që ne të ndërtojmë njërën drejtës, nëse na kërkohet vetëm në mënyrë grafike gjetja e funksionit anasjellë, mjafton që të ndërtojmë
vetëm drejtëzën e funksionit, të ndërtojmë drejtëzën e simetrisë që do të jetë përgjysmëria e kuadratit të parë dhe kuadratit të tretë, y baras me x formula e tij, dhe mund të gjejmë drejtëzën simetrike. Mjafton që të gjejmë dy pika për të ndërtuar drejtëzën simetrike që do të jetë funksioni anasjellët i funksionit të dhënë. Një shembull tjetër, y baras me 2x plus 3. Funksioni anasjell, pra f minus 1 e x-it, është e barabart me x minus 3 mbi 2. Në bas të veprimeve, duke thënë që do të nxirrim x-in si një subjekt dhe pastaj duke ndryshuar vendin e x-it me y-in. Është e njëjta rrugë për gjetjen e funksionit anasjell. Në mënyrë grafike, përsëri, do të ndërtojmë drejtëzën y baras me 2x plus 3, do të ndërtojmë drejtëzën e simetrisë që është përgjysmëria e kuadratit të parë dhe të tretë, është ekuacioni y baras me x, funksioni, dhe do ndërtojmë drejtëzën simetrike të funksionit të anasjellë, që është y baras me x minus 3 mbi 2. Pra, të dyja drejtëzat, si e funksionit dhe e funksionit të anasjellë, janë simetrike në lidhje me drejtëzën y baras me x, që është përgjysmore e kuadratit të parë dhe kuadratit të tretë. Vazhdojmë me shëmbullin e vijim. F-ja është një funksion linear, ku f e x-it është e barabart me mx plus c. Gjeni f në x-it, në qovë se f e x-it është e barabart me f minus 1 e x-it. Hapi i parë që do të bëjmë, me qënëse në është dëmë funksioni f e x baras me mx plus c, do të gjejmë funksionin në anasjell, që është f minus 1 e x-it e barabart me x minus c mbi m. Me qënë se një nga kërkohet që të gjejmë f në x-it, kur f e x-it është e barabart me f minus 1 në x-it, hapi tjetër që do të bëjmë është barazimi i tyre, kështu që m x plus c është e barabart me m minus c, x minus c mbi m. Dhe vazhdojmë me veprimet. Do të shumëzojmë të dyja anët me m në mënyrë që të heqim emëruesin dhe do të kemi m shumëzim m x plus c e barabart me x minus c. Duke bërë zbërthimin e klapave, kemi m në katror x plus mës c e barabart me x minus c. Nga kjo, që të jenë të barabarta, duhet që m në katror x tjetë e barabart me kufizën x. M në katror është e barabart me 1, kështu që m ja del plus minus 1. Po ashtu, m c ja duhet e barabart me minus c, dhe për sëri, m ja del e barabart me plus minus 1, dhe c ja del e barabart me 0. Pra, funksioni do të jetë f e x-it e barabart me x, ose f e x-it e barabart me minus x, pas zvendësimit në formula e funksionit linear. Faleminderit për vëmendjen, shihemi në temën e radhës.